ta që tosh e fke? Ho. A ma fletuhet ta këshuje? A, mirë, osha. A, tash, a ma fletuhet që fke? Që? Buqe? Zhemë, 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 zhemë. Shonë kjo, shëfke? Qa kështë të fama? O shef, që të milon 200 euro bonus. O pu, e me të shumë, që ti pun të imajnë. E shpa. Në shëtë. Dhe qëtë. Dhe qëtë. Pa ndërë të shëtë. E shku shëtë.